Mirëmbrëma të ndëruar shikues dhe mirë se erdhët në edicionin e lajmeve të orës 22 në televizionin publik të Kosovës. Prezidenti Vjosa Osmani do të marë pjesë në takimin vjetor të krerëve të shteteve të rajonit në kuadër të procesit të bërdobriunit, i cili mbahet në Maqedoninë e Veriut. Në sesionin e përbashkët me lider të rajonit, prezidenti Osmani do të mbaj fjalim, ndërkaq më pas do të zhvilloj takime bilaterale me krerët e disa shteteve pjesëmarse. Temat qëndrore të takimit të sivjetme janë përshpejtimi procesit e antarësimit në bashkimin evropian, luftimi dhe zvoglimi pasojeve nga ndryshimet klimatike në rajon, si dhe krimi kushteve për qëndrimin e trinve në Balkan. Gjatë qëndrimit në Maqedoninë e Veriut, prezidenti Osmani krahas prezidentit Stevo Pendarovski dhe atij të Shqipërisë Bajram Begaj do të marë pjesë në ceremoninë e përurimit të bustit të Shën Terezës në ambasadë në hapësirën e ambasadës së Republikës së Kosovës në Shkup. Kryeministri Albin Kurti ka thënë se disa nga personat e përfshirë në trazirat e ndodhura në veri të Kosovës muaj më parë kanë qenë pjesëtar të grupit mercenar Wagner. Kurti, në një intervist për media estoneze Delfi, foli edhe për shqetsimet në rritje për përfshirjen e vazhdueshme të Rusis në tensionet e shtuara ndërmjet Serbisë dhe Kosovës, veçanërisht në komunat veriore. Ai tha se kishte marrë letër kërcënuese nga terroristët lidhur me sekuestrimin në një sasie të madhe të armëve dhe municionit në veri të vendit nga policia e Kosovës. Kreu i qeverisë Kosovës përmendi edhe posedimin e provave që disa nga sërbet që bojkotuan zgjedhjet ishin të lidhur me grupin Wagner, madje disa prej tyre ishin antar të këti grupi mercenar. Ministri për Komunitetet dhe Kthim Nenad Rašić në një konferencë për medie ka deklaruar se është shqetësuese që sërbet nga Kosova po ndalen nga Serbia, po kështë trajtohen pa asnjë arsye, vetëm se nuk janë simpatizantë të lisës sërbe. Rašić tha se të shtunën nga policia sërbisë është arrestuar drejtori administratës në komunën e Leposavicit, Nikola Radimirović. Serbët që jetojnë në Kosovë po ndalen e arrestohen nga policia e Serbisë vetëm se nuk janë mbështetës të listës serbe. Është marrë në pyetje prej atyre organeve të cilët pastaj kanë transferuar në stacionin policisë në Rashk. Ministri për Komunitetet dhe Kthim Nenad Rašić ka deklaruar se është shqetësuese që serbët nga Kosova po ndalen nga Serbia, po maltretohen pa asnjë arsye, vetëm e vetëm pse nuk janë simpatizantë të listës serbe. Rašić tha se të shtunën nga policia e Serbisë është arrestuar drejtori administratës në komunën e Leposavicit Nikola Radimirović. Se cili prej nesh që mendon ndryshe prej regjimit radikal ekstrem që fatkesisht në këtë moment e ka pushtetin Beograd, është bëhet një cak të veprimeve të cilët janë të vrashta, jo humane dhe janë pas skrupuloze. Rašić ka kërkuar nga Serbia që urgjentisht të lirohet Nikola Radimirović. Ai përmendi edhe rastin e ndalimit të muajve më parë të Rada Trajkovićit. Rašić foli edhe për zgjedhjet në veri. Ai tha se nuk është vërejtur vullnet pozitiv i qytetarëve në veri për të marrë pjesë në peticion për shkarkim të kryetarëve në katër komunat veriore. Nuk e kanë qëllim për shpejtimin e qoftë zgjedhjeve, qoftë rrethanave politike, qoftë shkurjes në një të temë shtu dialog i cili në sjell deri në konkludim, i cili në sjell deri në veshin profetore. Dhe në këtë moment pra nuk e shoh një vullnet pozitiv të as qytetarëve në veri. Rašić tutje theksoi se që 12 vjet po ndodh përmbjekja e serbëve derisa shtoi se situata është dramatike. Raportuesja për Kosovën në Parlamentin Evropian Biola von Kramon ka reaguar ndaj pasivizimit të adresave të shqiptarëve në luginin e Përsheves nga ana e shtetit sërb. Ajo tha se nuk mund të hyjë në Bashkimin Evropian ata që u aheqin shtetësinë qytetarëve të vet pa asnjë arsye. Kjo është arsyeja pse Bashkimi Evropian duhet vendosë këtë temë në rendin e ditës në bisedimet e antarësimit me Serbinë dhe të japë rëndësinë e mbrojtjes së pakicave në Serbi, një prioritet shumë të madh ajo. Von Kramon theksoj se shqiptarët e Luginës nuk janë pjesë e dialogut për dallim nga sërbet e Kosovës. Për këtë arsye, merr pesh duke shumë të vogël politike në Bruxell, por edhe në kryeshtetet të tjera në BE, theksoj raportuesja për Kosovën në Bashkimin Evropian.
Deputetët e opozitës në kuvendin e Kosovës po e kritikojnë qeverin për situatën e krijuar në veri, derisa po konsiderojnë se me palën sërbe nuk duhet të diskutohet për këtë pjesë të territorit. Ndërkaq, krijimi i asociacionit komunave me shumicë sërbe, si kush që Serbia ka vënë për zbatim të marveshjeve dhe insistimi i BE-s që asociacionit krijohet, për opozitën është kërkes jo e drejt, pasi që vlerëson se kushtet duhet vihen edhe Serbisë. Gana e tjetër, deputetët nga partia në pushtet, thonë se opozita duhet ta kthej kohën dhe të kujtoj se çfarë ka bërë vendit dhe marveshjet që ka bërë me Serbinë. Partitë opozitare kritikojnë ekzekutivin për prishjet e marrëdhënieve me partnerët ndërkombëtar. Ata thonë se çështja e veriut dhe zgjedhjet atje nuk do të duhej të ishin teme diskutimeve në Bruxelles. Po është bërë një kontribut bashkë me partnerët për të futur pjesën veriore të Republikës Kosovës në institucione, kurse veprimet e pamundura të kësaj qeverie kanë zer nga institucionet, të mendoj që nuk është dashur të bëhet temë veriu në Bruxelles, po dashur të bëhet temë joja reciproke mes dy shteteve. Nëse një mënyrë nuk është dashur çështja veriu të shkojë në Bruxelles, kjo është një qasje e papërgjeshme e kryeministrit të Republikës Kosovës, zoti Kurti. Zoti Kurti e ka pru punën, e vesh për verën, ku me diskutuar për zgjedhje, a me marë pjesë apo jo, sërbëti, është dështimi ti të tërë. Por partia në pushtet për gjitha këto probleme, fajin i avë opozitës për kohën kur ishte në pushtet. Opozita është mirë të shikoj për vetën e pasqyrë, që ka bërë shtetit Kosovës ma të marveshje, dhe jo të kritikoj një qeveri e cila ka qëndrime të cilat tani më mbështeten në mas të madhe prej qytetarëve, mbështeten edhe prej faktorëve tjerë në Ballkanin dhe ndërkombëtar. Sa u përket kushteve për themelimin e asociacionit të vënë andaj Kosovës, opozita thotë se kushte duhet i vihen Serbisë. Kushte duhet me qenë edhe për Serbinë, jo vetëm për Kosovën, nuk besoj që është drejtë bëhet kushte vetëm Kosovës, por mendoj që kryeministri duhet të jetë më transparent për qytetarët e Republikës, por edhe për deputetët, edhe për institucionet. Qeveria e Republikës është dashur ta ketë një draft statut të asociacionit dhe mbi bazën e atij drafti të diskutohet të nxjerrin varianta më e mirë për Kosovën. Është bllokuar dialogu dhe shlogimi dialogut mund të vjen vetëm nga angazhimi shëvave, pak ma fuqishëm këtë proces. E nga partia në pushtet, thonë se janë duke u munduar që të nxjerrin më të mirën nga marveshja me sa më pak dëme për Kosovën. Ne po përballemi me disa marveshje të cilat janë të këqija, po për të cilat ne nuk mund të thëmi që nuk egzistojnë. Dhe ne duhet të merremi dhe të menagjojmë dhe të nxjerrim më të mirën që mundemi për shtetin ton, duhet mbrojt kushtetueshmërinë dhe sovranitetin. Krijimi i asociacionit të komunave me shumicë serbe duket të jetë edhe kushti i qytetarëve serb të katër komunave veriore të Kosovës për të marrë pjesë në zgjedhje të cilat pritet të mbahen në vjeshtën e këtij viti. Me uljen e temperaturave, Kosova sërish mund të përballet me krizë energjetike. Njohës të kësaj fushë thonë se vendi nuk ka kapacitetet mjaftueshme për të prodhuar, derisa masat e marra deri më tani përfshirë edhe subvencionet janë të pamjaftueshme. Ndërkaq, sipas Keskos, ende ka pasiguri sa i përket furnizimit me gaz natyror të Evropës, çka edhe e rrit kërkesën për energji. Kriza energjetike mund të jetë e pashmangshme për Kosovën me uljen e temperaturave. Sipas kompanisë kosovare për furnizim e energji elektrike, ende ka pasiguri sa i përket furnizimit me gaz natyror të Evropës, andaj edhe kjo thuhet se rrit kërkesën për energji elektrike si dhe ndikon në ngritjen e çmimeve. Konsumi gjatë muajve të dimrit rritet shumë dhe kërkesa i tej kalon ndukshëm edhe kapacitetet maksimale të prodhimit vendor. Në mënyrë që konsumi të rritet më pak dhe situata të jetë më e përballueshme dhe më e parashikueshme, kur dihet që ende ekzistojnë shumë pasiguri të furnizimit me gaz natyror të Evropës dhe kjo rrit kërkesën për energji elektrike dhe i bën çmimet e saj shumë të larta dhe të paparashikueshme, kërkojmë nga konsumatorët që të gjejnë forma të tjera alternative të ngrohjes dhe të vazhdojnë kursimin e energjisë elektrike. Nga zyra regulatorit për energji kam thënë shkurt për ETK-n se momentalisht furnizimi është i qëndrueshëm, por që nuk mund të deklarohen për parashikimet e muajve të ardhshëm.
Ndërkaq nga Ministria e Ekonomisë dhe Korporata Energjetike e Kosovës nuk thyen përgjigje. Furnizimi me energji mund të rrezikohet për shkak të mungesës së kapaciteteve prodhuese. Të punohet për kapacitetet reja, të cilat faktikisht tash për tash, edhe pse janë para pa me strategji, nuk ka diçka konkrete. As prej KEK-ut nuk kom pa ende konkrete një plan, veprimi, konkret. Do të ballafaqohemi me krizë, sidomos nëse kemi ndërprerje të energjisë elektrike apo rrëmje të bllokeve. Sido që tjetë, mendoj se këtë vetë është pak ma letë për arsye të investimeve nga ona qeverisë, qoftë në pajisje, qoftë në izolim të kulmeve, pajisjeve shtëpiake. Krahasuar me periudhën janar-gusht të vitit të kaluar, gjatë 2023-s konsumi i energjisë elektrike ka shënuar ngritje për 22.430 MW për orë. Ekipet e shpëtimit po hasin në vështirësi për të arritur në rajonet malore pas tërmetit shkatrues në Marok, që lat shumë të vdekur e dëme jashtëzakonisht të mëdha. Ndihmë humanitare e Marokut po i ofrojnë shumë vende. Maroko u përball me tërmetin me vdekje prurës në 6 dekadat e fundit me magnitud 6.8 shkall i cili goditi të premte në brëma. Numri të vdekurve ka kaluar mbi 2000 persona dhe pritet të rritet në vazhdimësi. Si pasoj mungesa ujit dhe ushqimit është një nga veshtërsit e radhës që po i prejk banorët. Të mbijetuarit në fshatin Molla Ibrahim, afer epicentrës rrëth 20 km, thanë se i kishin zjerur të vdekurit nga rënojat me duart e tyre pa asnjë ndihmë. Ata kanë kërkuar që qeveria t'u dalë në mbështetje e mos t'i lë pa ushqim pa ujë. Ata po bëjnë gjumë në ambientet e hapura nga se shtëpit e tyre janë shkatruar tërsisht. Si pas OKB-s, 300.000 njerëz janë prekur nga kjo fatkeqësi. Ministria e Branshme Marokene deklaroi se numri i të vdekurve është 2012 me 2059 të plagosur, përfshirë 1404 në gjendje kritike. 24 deri në 48 orët e ardhshme do të jenë kritike për sa i përket shpëtimit të jetëve. Tha në një deklarat Caroline Holt, drejtoresh globale operacioneve për Federatën Ndërkombëtare të Shoqatave të Kryqit të Kuq. E vendet të cilat po presin dritën e gjelbërt të Marokut në ndihmë të menjëhershme janë Spanja, Turqia, Tunizia, Franca, Izraeli, Algjeria, Kuvajti dhe Tajvani. Maroko ka shpallur tre ditë zi dhe mbreti Muhammed i 6 bëri thirrje që lutjet për të vdekurit të mbahen në xhamit në të gjithë vendin të dielën. Ministri i Mbrojtjes e Jug Maqedonci u ka shprehur ngushëllim familjeve të viktimave nga tërmeti që goditi Marokun të shtunën. Duke shprehur keqardhje për situatën e krijuar pas tërmetit, ministri kosovar i Mbrojtjes i ka ofruar homologut të tij gatishmërinë e plotë që të ofrojë ndihmë me gjitha kapacitetet e specializuara të forcës së sigurisë së Kosovës për kërkim shpëtim dhe rimëkëmbje në zonat e prekura. Të ndëruar shikues, ishte kjo e tëra për këtë edicion informativ. Ne takohemi sërish në lajmet e orës 23. Bashkëmiru pafshim.